Kryeministri Edi Rama u ka prerë shpresat të gjithë përfaqësuesve të Partisë Socialiste për të marrë postën administratë. Prej disa ditësh një grup pune i përbërë nga deputetët Blerina Gjylameti, Evis Kushi dhe Vilma Bello kanë mbledhur propozimet në çdo qytet, sa i takon emërimeve në drejtori dhe dikasteret ndryshme. Kreu ekzekutivi ka ndryshuar qëndrim, ku ka lëshuar një urdhëres të qartë se askush nga zyrtarët e degëve të Partisë Socialiste nuk do të marrë funksione drejtuese në institucione. Edhe pse u përfol se krerët e degëve socialistë në gjithë vendin, të cilët u veçuan në fushatën e zgjedhjeve parlamentare të 25 qershorit, do të ishin më të shpërblyerit dhe më të privilegjuarit në administratën shtetërore. Kështu përmes këtij qëndrimi, kryeministri Rama ja ka bërë qartë grupit punës që po merret me emrimet, se asnjë drejtuesi PS-s nuk do të punësohet apo të ketë punë të dyfisht. E megjithëse të gjitha këto pritet që të jenë edhe në fokus diskutimeve gjatë mbledhjes së asamblesë kombëtare thirrur nga kryeministri në 7 tetor, ku nga njëra anë do të raportoj grupi i punës që po merret me emrimet në administratë, ndërsa nga ana tjetër pritet që aty të diskutohet rreth denoncimeve që kanë bërë qytetarët me emrat e drejtorëve abuzues.